Në vitin 1929, Albert Einstein shpërblehet me çmimin Nobel për punën e tij me efektin fotoelektrik. Në vitin 1921, në Itali themelohet Partia Fashiste Kombëtare me drejtues Benito Mussolini. Në vitin 1989 u shën muri i Berlinit. Qeveria e Gjermanisë Lindore njoftë qytetarët se mund të vizitonin Gjermaninë perëndimore. Në vitin 2016, Donald Trump poshtë Hillary Clinton për të bërë presidenti 45 i Shteteve të Bashkuara. Në vitin 1934 lindi astrobiologu amerikan Carl Sagan. Në vitin 1974 lindi ish futbollisti italian Alessandro Del Piero. Në vitin 1984 lindi reperi i njohur marokeno amerikan French Montana. Në vitin 1953 ndroi jetë shkrimtari britanik Dylan Thomas. Në vitin 1970 ndroi jetë politikani dhe gjenerali francez Charles de Gaulle.